Ky segment u mundsua pjesërisht nga Ecoland. Të dashur miq të pasqyrës shqiptare, mirë se ju gjeta përpara ekranit të televizionit kanadez Omni 1, si dhe të Albanian Culture TV në New York. Edhe 4 ditë na ndajnë nga festa jonë kombëtare më e rëndësishme, pra Dita e Pavarësisë së Shqipërisë. Kronikat për veprimtaritë që po mbahen dhe do të mbahen në komunitet me këtë rast, do të keni mundësi t'i ndiqni në episodet tona të ardhshme. Sot do të përqendrohemi te 3 artistë shqiptar me prurjet, arritjet dhe historitë e tyre personale. Ata janë Ylvi Kollari, David Tsonos si dhe Ylvi Kollari, pra një këngëtar, një humorist dhe një muzikant. Bisedat janë materiale përkatësisht të viteve 2012 me Davidin dhe 2016 me Ylvion, ndërsa me Korçarin u takuam në mesin e nëntorit të këtij viti. Gjithashtu do të kemi edhe disa njoftime komunitare, pra plot arsye për të qëndruar me ne gjatë këtij emisioni 1 orësh. Kthehemi pas 2 minutave publicitet. Jeni aksidentuar me makinë dhe keni mbetur i paaft për punë? Si i bëhet? Nuk ju duhet avokat për të përfituar deri në $1000 në javë si dëmshpërblim pa aftësie. Telefononi sado me Metin i LSB Legal Services, një ekip i tërë në shërbim të çështjes suaj. Unë jam Irena Bendi, agjente e Sutton Group. Jam e gatshme të punoj kudo në GTA. Punoj me pasion dhe t'i kaloj pritshmëritë e klientëve, sepse ofroj diçka më shumë, si për ata që shesin me mua, por dhe për blerësit. Por një nga gjërat që më dallon është renovimi falas deri në $5000 sipas dëshirës dhe nevojave tuaja. Klientët më vlerësojnë për pasionin, cilësinë dhe kujdesin ndaj tyre. Më kontaktoni dhe do të jem në shërbimin tuaj. Për shqiptare pronash, çështje gjyqësore, biznesi, emigrimi, noterizime, prokura e tjerë, avokat Gjergjivani i gatshëm t'ju shërbej. Ka qenë një rrugtim i suksesshëm, i cili do të ishte i pamundur pa përkrahjen tuaj të vazhdueshme. Ju jam thellësisht mirënjohës dhe jo mirëpres në vendodhjen tonë të re. Beqiri Professional, një kompani eksperte në çështje taksash. Për bizneset dhe individ, ne ofrojmë shërbim gjatë gjithë vitit, si dhe këshillim në rast auditimi. Përvojat dhe kualifikimet tona kanadeze janë garanci që të kurseni para. Është koha e profesionistëve. Ylvi Beqiri. North York Medical Center mirëpret pacient shqiptar. Shërbimet që ofrohen janë kontrolle me ultratinguj, X-ray, BMD, disa klinika si kardiologjike, ajo e grave e dhimbjeve kronike. Ka laborator, farmaci dhe kontroll mjekësor, posaçërisht për të moshuarit. Gjithashtu ka edhe mjek të familjes që pranojnë pacientë të rinj, si dhe shumë specialist. Të gjithë mjekët janë të lidhur me Humber River Hospital. Klinika ndodhet në Wilson dhe Kill në Toronto. Telefononi për informacionet më teshme ose për një takim. Jam Holta Këllezi, dentiste licencuar në Kanada. Për çdo nevojë në lidhje me shëndetin e dhëmbëve, ju mirëpres në klinikën time në 6 Dixon Road. Këtu do të gjeni përkujdesjen e duhur dhe respektin ndaj pacientit. Të nderuar teleshikues, më 30 tetor të këtij viti, arkivat shqip në YouTube publikuan një video muzikore të re. Na të rroqi vëmendjen sepse aty ka 2 emra këngëtarësh shumë të njohur për ne. Sabri Fezullahu nga Prishtina dhe Korçari nga Toronto. Fakti që në këtë këngë pra merr pjesë edhe një bashkëdhetar nga Kanadaja na intrigoi më shumë për t'u takuar dhe biseduar me Landin që të mësonim më shumë për këtë bashkëpunim, sepse duhet ta themi që të realizosh një prodhim muzikor me një nga këngëtarët më të mirë dhe më jetëgjatë të muzikës shqiptare është një arritje për t'u respektuar. Është nga ato momente që i ëndërron çdo këngëtar në diasporë. Korçari, mirë se të gjeta. Ilir Lena, faleminderit dhe mirë se erdhe. Edhe desha dhe të të përgëzoj në radh parë për klipin shumë të arrirë, sepse ka një tekst të bukur, ka muzikën e bukur, ka dhe një produksion televiziv të arrirë. E kujt ishte ideja e Landi për të realizuar klipin? Ideja e kësaj këngë ka qenë ideja ime për këtë bashkëpunim bashkë me Sabri Fezullahun. Ka patur në një farë hezitime në një farë? Të them të drejtën, edhe unë nuk e besoja se Sabriu do të më kishte ndjekur. Unë i dërgova një kërkesë nga ana ime dhe me shumë kënaqësi e priti kërkesën edhe më tha t'i dërgoj disa këngë materiale për t'u njohur ai me vokalin tim. Edhe kështu që i dërgova disa këngë dhe shumë shpejt më ktheu përgjigje dhe ishte i gatshëm që më surprizoi vërtet për këtë bashkëpunim. Tha që Landi tha, ju kam ndjekur prej kohësh, më pëlqen vokali jot baritor me vokalin tim kanë afërsisht të njëjtën ngjyrë dhe kështu që me shumë kënaqësi jam gati për një bashkëpunim me ty vetëm se të gjejmë kompozitorin,
Edhe kështu që më dha dom drejtimin e rrugës për të vazhduar më tutje. Autori i tekstit edhe kompozitori kush është? Autori i tekstit edhe kompozitori është Adrian Hila. Qartë. Po ai si e priti propozimin? Me thënë të drejtën, ishte pak e pabesueshme edhe për atë. Thoshe që më vjen mirë të filloj një këngë për juve, por thoshe që si mund që të lidh ty me Sabriu në kuptimin se mbase niveli dhe Sabriu një legjendë si që është, po ja që Sabriu do më priti me kënaqësi edhe kështu që edhe Adi e pranoi, gati të fillonte punë edhe kështu që puna filloi. Do të pyes çik më shumë për këtë, po më përpara çfarë dije ti për Sabri Feyzullahun ose si e ke njohur ti nga distanca këngëtarin Sabri Feyzullahun? Sabri Feyzullahun, unë me këngët e Sabriut unë jam rritur që fëmijë. Dhe i kam kënduar dhe mbaj mend për herë të parë kur kam dalë në skenë, jam paraqitur me këngën të Sabri Feyzullahut me këngën e Bilbilit. Është kënga o Bilbil o Bilbil. Edhe kështu që e kam pas ender, edhe jam rritur me këngët e tia. Që të realizosh një këngë, domethënë një video muzikore të një këngë, aty brenda janë shumë gjëra. Është regjistrimi i zërit, është videoja vet, postproduksioni etj. Sa zgjati ky bashkëpunim edhe në një farë mënyre si e përballove, sepse është diçka që duhet të shkosh në Shqipëri të realizosh këto gjëra. Faktikisht për ne që jemi kaq larg këtu në Kanada dhe shkosh në Shqipëri, është vërtet është përkushtim i madh, mundim i madh, por megjithatë dëshira e madhe dhe kështu që çdo gjë u realizua. Zgjati gati 2 javë, duke filluar se me vokal, me hedhjen e vokalit nga Naime dhe Sabriut dhe kështu sa filluan përgatitjet e klipit me Max Production. Dhe ishte një përkushtim shumë i madh nga të dy palë, si nga ne kompozitorit për tekstin, kompozimin, muzikën, gjithçka që të arrinte domethënë në atë lloj kualiteti dhe atje ku duhej. Por megjithatë Sabriu, mund të them me plot gojë, ngela shumë i surprizuar, nuk ma merrte mendja, unë njifja dhe... Çfarë të befasoj më shumë? Ai ishte njëri mbi të gjitha, njëri shumë i kulturuar, njëri me një edukat të përsosur dhe një patriot i vërtet. Ashtu? Po. U bët miq, domethënë. U bëm shumë miq. Shiko, si këngëtar, çfarë e dallon Sabri Feyzullahun sipas këndvështrimit tënd? Se dhe ti je artist. Po Sabri Feyzullahun si këngëtar e dallon se ata e duan si të rinjt dhe moshat të vjetra. Mbaj mend është verë e vjetër. Verë e vjetër që i ka rezistuar kohës. Pikërisht, i ka rezistuar dhe i reziston më shumë se të rinjt tani. Ashtu, ha? Sabriu është shumë i kërkuar, e kërkojnë shumë të rinjt nëpër diskoteka. Dhe veç të rinjve tregoj një fragment të vogël, isha njëherë për një vizitë ke një kushërira ime, pa ajo ishte e vjetër, ke 80 vjeç, se as nuk shikon nga syt as televizor më tash. Piva një kafe dhe i thash po iki se kisha lënë takimin me Sabriun për të shkuar për të bërë programin e klipit. Filmime. Edhe të filmive. Edhe më tha që pse këndon akoma Sabriu, tha. Ashtu. Domethënë që ajo e njihte që nga rinia e vet. Në rini të hershme. Domethënë që shiko sa rënë të thella që ka edhe vazhdon akoma, vazhdon me të njëjtin intensitet, me të njëjtin forcë. Tani unë si gazetar shikoj te bashkëpunimi juaj disa ura që janë ngritur. Në radhë parë është ura mes shqiptarit të diasporës dhe atij të viseve shqiptare. Nga ana tjetër është ura mes dy brezave, domethënë, sepse ti je një brez më i ri se sa Sabriu. Po nga ana tjetër shikoj një urë tjetër, atë të shqiptarit të Shqipërisë që këndon krah për krah me shqiptarin e Kosovës. Mendon se përveç
artit për cilët edhe një lloj mesazhi kështu kombëtar? Shiko, i lirë, për të pyetje, unë faktikisht, po sjell një shembull të vogël, isha në një kafene, në moment pushimi për të pirë një kafe, edhe vjen një nga të kamarierët ose kush ishte që shërbente, që servirte atje, edhe kishë marrë vesh ai dhe tha, më bëhet shumë qefi, tha një shqiptar dhe një kosovar, tha me një bashkëpunim shumë të bukur. E pash Sabriu dhe po e shikonte atë djalin kështu në sy, tha, hajde këtu, tha, e ke shumë gabim, tha. Pse? Pse, tha, po e ke shumë gabim, tha, ne jemi vëllezër dhe ne jemi shqiptar, tha. Nuk i pëlqente emërtimi Jo, emërtimi një kosovar dhe një shqiptar nuk i pëlqente kjo. Ne jemi, tha, vëllezër, ne jemi shqiptar, tha, dhe ne jemi dy shqiptar, tha, një nga Korça, një nga Prishtina, tha. E kështu, tha, që ne, tha, po bashkojmë Korçën me Prishtinën, tha, pse jo, tha, dhe inshallah shumë shpejt, tha, me Shqipëri të madhe të bashkuar, tha. Prandaj, tha, që, tha, i djali porin e kështu, tha, po, tha. Unë e them shpeshherë këtë që, bilës edhe në emision, unë e shmang fjalën kosovar, unë them shqiptarët e Kosovës. Nuk ekziston, të paktën e thënë nga goja ime, fjala kosovar. Sepse nga fjala vjen vepra. E drejt. Fjala bashkon, po fjala edhe përçan. Dhe më pëlqen që qekëm në një linjë mendimi edhe me... Jo, vërtet ishte edhe biles ai si Igo, e kemi diskutuar këtë, tha, nuk e ku di, tha, njerëzit, tha, akoma, tha, kene e ndjen më shumë këta, këtë, tu po ndëgjoj shumë, tha, kosovar shqiptar, tha. Dhe sa kene ne, tha, nuk ka, tha, kene jemi gjithë shqiptar, tha. Kështu e konsiderojmë, tha. Landi, si titullohen albumet e tua? Më 89-ën unë nëzora albumin Horoskopi. Po. Mas një shkëputje shumë të gjatë dhe arsye emigracioni, kemi nëzora albumin tjetër Uthinjë, por me nuk vumë. Dhe albumi tretë që doli shumë vonë është albumi Havale. I dyti quaj Uthinjën, por mënd nuk vumë. Por me nuk vumë. Ke vënë mënd më fund? Tashi me thënë të drejtën... Do me thënë, do heqesh dorë nga muzika, apo do vazhdosh? Kjo është me nuk vumë, që mend asë për të vend në njerë. S'ke vërdojnë, mend për të vend, që asë për të heq dorë nga muzika. Ka filluar telefonit të bjerit ashti që bërë këtë klipin me Sabriun? Me thënë drejtën, Ilirë, kam pas shumë falenderime, kam pas shumë mesazhe, sa jam boshli gjithë fansave, njerëzve që më kanë dërguar, se mbas edhe gjithë nuk i dërgoj do të emër me emër nga ngarkesa e madhe dhe nga puna. Por jam i vlerësuar se në fundit janë ata që më japin forcën që unë që pëlqejnë këngët e mia dhe unë më bën që për të prodhuar akoma. Do ngelesh në këto kanale pra të promovimit të vetes si këngëtar në YouTube, në kanale televizive, apo pret që kjo t'japi dhe frutet të tjera, për shembull këtu në Kanada të ftohesh më shpesh për shembull në komunitet në mbrëmjet që organizohen këtu? Ke të tilla pritshmëri apo? Ilirë, unë jam mundua në shumë ke muzika të kaloj në zhanre të ndryshme, por kam parë që zëri im flet ke serenatat. E kuptoj. Ke muzikë lehtë. Dhe kështu që do t'i përmbajmë kësaj rryme ku unë jam dhe ky që jam. Unë jam vetvetja. Ndërsa për të kërkuar për në Kanada, pse jo, unë fatikisht, unë muzikën e kam për hop, e kam për qefin tim, por në qoftë se do të më thresin, pse jo, do shkoj. Të falenderoj shumë për kohën, edhe të uroj sukseset më teshme, dhe ishte një kënaqësi që patëm rast të dëgjojmë një këngë cilësore, ndryshe nga tallavat e ditës, dhe i ftoj edhe teleshikuesit që ta ndjekim të plot klipin e ri, një bashkëpunim serios mes Sabri Feyzullaut dhe Land Korçarit. Misioni shqiptar katolik Shënën Tereza njofton mbar shqiptarët në Toronto dhe më gjerë se si vjet mbrëmja me rastin e Krishtlindjes do të mbahet ditën e shtunë më 21 dhjetor në mbrëmje. Janë të ftuar këngëtarët Nazife Bunjaku dhe Arjan Korkaj, të shoqëruar nga mjeshtri Erin Demiri në tastier. Gjithashtu do të ketë muzikë nga DJ Andy Groove.
Telefononi organizatorët për bileta. Çmimet janë $80 për të rritur dhe $40 për fëmijë. Mbrëmja mbahet në Capitol Banquet Hall në orën 7 të mbrëmjes, pra edhe një herë ditën e shtunë më 21 dhjetor me rastin e Krishtlindjes nga misioni Shën Nën Tereza në Toronto. Rinia shqiptare e Toronto ju fton ta kaloni natën e ndrimit të viteve në ndingujt e muzikës shqiptare. E ftuar këngëtarja e mirënjohur Albërie Hadërgjonaj, e shoqëruar nga këngëtari Emiliano Talo dhe maestro Gojart Kodra. Siguroni biletat duke telefonuar 2 numrat e telefonit. Në çmim përfshihet darkë plot dhe pijet jo alkolike. Mbrëmja mbahet në Chateau Le Jardin dhe dyert hapen në orën 7 të mbrëmjes. Pra, Albërie Hadërgjonaj në Toronto natën e vitit të ri, e ftuar nga Rinia Shqiptare Toronto. Festoni natën e ndrimit të viteve me Alba Catering and Events më 31 dhjetor në mbrëmje në Monte Cassino Event Center në Toronto. Janë të ftuar këngëtarët e mirënjohur Artur Matia, Rudina Delia dhe Altin Gjepa, të shoqëruar në tastier nga maestro Erlindi dhe klarinet maestro Igli Tuga. Gjithashtu, muzikë nga DJ Andy Groove. Dark me menu të plot me 5 dalje dhe open bar. Siguroni bileta duke telefonuar organizatoren zonjën Rudina. Gëzuar vitin e ri 2020 me Alba Catering and Events. Biseda në vazhdim do t'ju njoh me humoristin David Tsonos, brez i tret shqiptar në Montreal të Kanadas, që megjithse nuk e flet dot shqipen, ka ruajtur shumë gjëra të mira nga kultura e vet. Mbi të gjitha ka ruajtur gjallërinë, këmbguljen dhe humorin. Unë bisedova me të në vitin 2012 dhe e falenderoj edhe një herë për gatishmërinë për të ndarë me ne edhe historikun e familjes së vet të mërguar në fillim të shekullit të 20. Come on stage, he's a very funny guy. He's been seen at the Vancouver Comedy Festival. Just popped in to do a special guest spot. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Dave Tsonos. All right. It's Thursday night in Toronto. How are we doing tonight, everybody? David, it's always a pleasure to be with comedians. Everybody seems to love you guys. Why is that? Well, our job is to make laughter. I mean, you can't fault anyone for that, right? I mean, we come to a room, you sit down. Usually you're there on sometimes a date, or you're there with your family or your friends. It's an outing, and we're there to entertain you. And generally, it's a good time. I would say your last name is Tsonos. How about you? That's exactly the way that it was pronounced if we were living in Albania. But unfortunately, since we've moved to Canada, we pronounce it Tsonos. And especially when you're going to be introduced by other people, you never know how someone's going to say it. So I just pronounce it the way it's spelled. For the curiosity of our viewers, could you please tell us more about your Albanian roots? My grandparents are from a small town just outside of Gjirokastra. And after the First World War, they married, and my grandfather came to Montreal, and he was there for 2 years until he had a house and a business for her. Then he flew back. He picked her up. They went to Paris for their honeymoon, and then they came to Montreal. So he was here for 2 years setting up the business until she came. They gave birth to... They had 6 children. 6 children. Yeah, and unfortunately, I don't mean to bring everyone down, especially I was supposed to be the comedian, but what happened is that when they had 6 children, the depression hit, and my grandfather had a heart attack and passed away. So she had to raise the 6 children all by herself. But the oldest was my dad, and when he was 14 or 15, don't get mad at me if I got this wrong, but he went out and he started working, and he basically helped support the family. David, you have a Twitter name, Funny Albanian. How does being an Albanian makes you different? There's not many Albanian comics at the moment. Usually what happens is that whenever there's a wave of more people moving to Canada, you'll find more and more will start up. That's how every ethnicity comes around. But it's going to make me just have that much of a different view of things. Did you have an Albanian environment while growing up in Montreal, David? I'd say the biggest thing was not really in my own home, but every time we went to Grandma's, I think. And it's funny because she would start in English and then she would flip
to Albanian halfway through her sentences, and sometimes she didn't know she was doing it. So if you didn't know what she was saying, you'd have to have one of my uncles or my dad come in and explain it. But you knew a few words. Everyone knew enough that you knew what she was talking about, and I don't think she realized that she was doing it sometimes too. So it was always right there in that home. That was the Albanian heritage, and the food, of course, was always Albanian food. Do you remember any Albanian dish? Any name? The one that was always thing is that we just called it cheese pie or meat pie, but I think it's baraka is the proper name of it? Burek, yeah. Burek is the proper name of it, and she'd always make those. And one of the things that we don't have, and I think it's Orthodox, is that we would have a name day, and I've never seen that anywhere else, where the saint that you're named after, so that was always a party that we had too, and that's always from my heritage. Shën Stefani, Shën Naomi. Yeah, exactly, yeah. I'm not doing very well because I'm recently single. Clap if you're single in the room. All right, you guys missed it last time. We had a full room of people like this, and I asked that question. This woman stood up way in the back, and she screams this out. She goes, I'm single because it's a woman's choice to be single. I said, that's so weird, because I'm single because it's a woman's choice to be single. The way you write your name looks like Greek. Did you happen to meet with Greeks coming to you and saying you must have Greek roots? Yeah, there is quite a few, and even when you tell them that Albanian, sometimes like, no, I'm sorry, it's a Greek name. So the way we figured it out is that there was two brothers a long time ago who lived in Albania, born and raised, and one actually moved to Greece and one stayed in Albania. So that's why there might be some with the same last name that are Greek as well. But it originally comes from Albania. When it comes to talents, we often hear the saying, it runs in the blood. Is this true in your case? Everyone's going to have a different point of view. It's hard to say if it runs in your blood or not. You're going to be a funny person no matter where you're from, right? If that's what you're going to be. But you'll have a different point of view depending on what your heritage is. So sometimes it's good to have a heritage that people know about, but for us, since it's a smaller population, here in Toronto, there's a big population, but say Montreal or Vancouver or Calgary, it's very small. So sometimes my humor can be that nobody knows about my heritage. So, you'd have to take a twist on that way sometimes. Do you have any training in acting? Yeah, I did go to acting school out in Vancouver. I moved out there for a while and took an acting class and did several stuff with that as well. I'm also feeling old because this year is my 20-year high school reunion. Most people don't like these things. I'm looking forward to it. This is what I'm going to do. This is what everyone should do. I'm going to go back to my old high school, going to find my old math teacher. I'm going to look him right in the eye and go, hey, I was right. It's been 20 years and I've never needed algebra. We've never had a life and death situation where we had to figure out the volume of a cone. I make it easy for you at Dairy Queen, small, medium, large. Tell me a little bit more about your career. How did your career evolve? Well, it starts off, you start off doing comedy almost as a hobby or almost on a whim, or you go and you see a show with your friends and somebody says, well, you're funnier than that guy. It's almost like that's how it almost starts off with. But for me, I was in my acting class, and my acting teacher told me that, wow, you really should do this. And that's when I started taking it seriously. It's easy to be the funny guy at work. It's easy to be the funny guy in your family. It's easier to be the funny guy with your friends. But you got to remember, when you walk on that stage, it's total strangers in the room. So, your comedy has to be general enough that everyone gets it. David, where do you get your comedy ideas? It's mostly everyday life. I'm one of those people who, I don't want to say I'm a storyteller, but most of it, me and you could be walking down the street together and we could just walk into the bank and I have to get some money out and something funny will happen that you won't think twice about. Well, I'll go home and I'll write 5 pages about what just happened, and somewhere in that 5 pages there might just be a 30-second joke. But nonetheless, that's the way the comedian minds work. Whatever little things that happen that other people won't find funny, we'll see the comedy in it. That's really what it is. You have to find the comedy in everything. Is stand-up comedy for you a way to make a living or your way of living? It's my way of living. It's I think some people call it vocation rather than occupation. Right? You wake up in the morning until you go to sleep at night. You are a stand-up comic. Everything around you is a potential joke. Everything around you, you're always
want to be on stage, you want to be on tour, and some things in life have to take second seat to that, which is really tough sometimes, but you just make it work. Other people have made it work too. Do you have a family circle living with you in Toronto? No, most of my family. My brother was here for a little bit, but then he left. But most of my family still lives in Montreal. Most of the community is still there. How did you find out about our shows? Oh, I saw it on TV. I saw you interviewing people a few times on Omni or Rogers. David, where do you usually perform? Right here at Absolute Comedy at Yonge and Eglinton, and then there's various smaller things around town. But most of my work is on the road. It's all over Canada, from Victoria to St. John's, Newfoundland. It's an interesting life, right? It is. You have to like to travel. You know, if you're a person who is a fear of flying or doesn't like hotel rooms, forget it. You know, you're not going to go far doing this. Any upcoming shows here in Absolute Comedy? I am going to be here at the end of this month, from the 26th of January to the 29th of January. I wish you success, and I hope that among the crowd you'll have a few Albanian spectators. Oh, good. I hope so too. Thank you very much. No problem. Thank you for coming down. So you see my last name's Tsonos. I am Albanian. Any other Albanians in the room? Never. It's hard when you do comedy because it's very popular right now to talk about your ethnicity and no one knows what the hell mine is. I asked that one time and this guy in the back screams out and he goes, "Isn't that where vampires come from?" I'm like, first of all, that's Transylvania. Second of all, that doesn't exist. My dad, the other Albanian in the family, he just turned 80. He just had his 80th birthday. Apparently that impresses 3 of you. The rest of you like, what? That's standard for Albanians, apparently. More than I do. At the age of 80, my dad is now eligible for medicinal marijuana. Drug people approve. He turned it down. He said that he was worried that it was a gateway drug. I said, "Dad, you're 80. Not the gateway you should be worried about." Come on, what is he thinking? 80 marijuana, 90 crack cocaine. I had to go to the bank the other day to order more checks. Now, doesn't that sound simple? I go up to the teller and I said, "Hey, I'd like to order more checks." She goes, "No problem. Would you like 2 or 300? I said, "Well, I write 1 a month." So the hell with it, let's go with the 300. I mean, if I have to come back down here in 20 years, that's bull. People ask me how I'm doing, I go, check-wise, I'm doing well. Futbolli është pasioni I fëmijëve tuaj? Dëshironi t'i stërvitni ata me profesionist? Prej gati një viti, Akademia e parë shqiptare e futbollit në Greater Toronto Area, Black Eagles Soccer Academy, stërvit fëmijë në ndërtimin e ish futbollistëve të kombëtarës shqiptare. Bëuni pjesë e shqiponjave shqiptare. Çmimet fillojnë nga $99. Icon Builders Incorporated është një kompani ndërtimi e fokusuar në projekte të ndryshme tregtare dhe banimi. Kompania është në kërkim të një punëtori ndërtimi të zellshëm për të mbikëqyrur dhe menaxhuar një gamë të gjerë parimesh. Kandidati duhet të jetë I organizuar dhe të ketë aftësi të mira për menaxhimin e kohës, si dhe shumë I aftë të kryejë vetë riparime të përgjithshme. Të interesuarit që kanë përvojë të gjatë në këtë fushë janë të lutur të dërgojnë një CV në adresën e emailit info@iconbuilders.ca. Shqiptar, shqiptar, të bota
Shoqata Vatra në Toronto, Kanada, organizon koncert madhështor me rastin e 107 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë me datën 28 nëntor 2019 në orën 7. Në këtë darkë soleme kushtuar pavarësisë së kombit do të ketë mysafir nga Shqipëria, Kosova dhe nga diaspora. Vatra si gjithmonë me plot dashuri ju fton të merrni pjesë të festojmë së bashku si vëllezër dhe motra. I ftuar special nga vendlindja vjen për ju Bilbili i Veriut, këngëtar i mirënjohur Pëllum Vrinca, i shoqëruar nga muzikanti Beku Xhelaj. 416 708 0286 dhe 647 680 0850. I ftuar i radhës të nderuar televizikues është Ylvi Kollari, të cilin e kam pak të vështirë ta paraqes me një tok fjalësh të vetëm. Sportdashësit me siguri e kujtojnë si një gjyqtar futbolli, kurse qindra artistë si ish mësuesin e trombonit dhe ish drejtorin e Liceut Artistik të Tiranës. Për disa kohë ka qenë edhe i angazhuar politikisht, por me siguri pikën kulmore të karrierës profesionale në sport e shënon puna e tij 8 vjeçare si gjyqtar i FIFA-s, kurse këtu në Kanada themelues dhe drejtues me sukses i një akademie muzikore me rreth 800 studentë. Në kohën e bisedës, shkolla e tij kishte tjetër emër, sot quhet Kollari Institute of Music. Ylvi, unë rreth të parë desha t'ju uroj dhe përgëzoj për këtë nisëm kaq të bukur dhe kaq të suksesshme që keni ndërmarrë bashkë me bashkëshortën tuaj Mimozën për të çelur një shkollë muzike, një akademi muzike siç e quani ju këtu jemi në Maple apo në Concord? Në Maple. Për gëzime. Faleminderit edhe mirë se erdhe në shkollën tonë. Janë ambiente me të vërtet shumë të bukura, moderne. Si mbritët ju të kjo ide? Fillimisht ne jemi në fushën tonë të muzikës edhe kur vendosëm të investojmë nuk kishim ndonjë frikë sepse i dinim mundësitë tona edhe e kishim qartë rrugën se ku do shkonim edhe çfarë do merrnim mbrapsht nga investimi jonë. Shkolla jonë ka rreth 800 nxënësa, kështu që gjithë ky investim e justifikon sepse numri i studentëve është i madh edhe. Përpara se të vini te ky ambient i ri, u keni patur një shkollë diku tjetër? Kishim shkollë diku tjetër rreth jo larg prej këtu, në të njëjtën qytet. Edhe kemi krijuar reputacion shumë mirë këtu. Shkolla jonë është një nga më të mëdhajat e North Amerikës dhe mundësitë janë që të shtrihet akoma më shumë. Shikoj nxënës të gjitha moshave, jo vetëm fëmijë, po dhe të rritur. Çfarë veglash jepni juve këtu? Japim të gjithë instrumentet klasike. Po shikojmë që të hapim deg me instrumentat tradicional, po do t'jetë vetëm për tradicional shqiptar. Do ofrojmë gjithë llojet e instrumentave popullor edhe të gjithë trevave shqiptare. Do jepet çifteli, do t'jepet mandolin, do t'jepet kitar, disa herë shqiptarët e trajtojnë edhe violinën si instrumenta popullor, do të ketë lodër, daulle. Një muzikant nga Shqipëria erdhi këtu, Fatmir, edhe mori kontakt, falenderojmë me televizionin tuaj që i dha mundësi atij që të marrë vesh ne kemi shkollën këtu. Edhe nëpërmjet saj ai mori kontakt edhe erdhi. Ai është instrumentist i famshëm shqiptar me gjithë veglat popullore. Edhe së bashku me gruan na lindi ide pse mos afrojmë të shqiptarët të japim edhe një kontribut sa do të vogël të mësojmë shqiptarët veglat popullore dhe ato montrojnë traditën. Kjo shërben edhe integrimit Kanada. Sa më mirë popujt njohin kulturat e njëri tjetrit, aq më të afërt bëhen. Në Tiranë ju njohin jo vetëm si muzikant dhe si ish drejtor i Liceut Artistik të Tiranës, por edhe si arbitër ndërkombëtar. Më tregoni pak ç'lidhje keni ju me sportin? Kur mbarova shkollën e lartë, unë jetoj në Tiranë, edhe më caktuar në Fier, me punu atje, në shkollën e muzikës Fierit. Atje ishin dy arbitra të famshëm shqiptar, punonin, Arsen Hoxha dhe Tahir Kastrati, i cili është presidenti i arbitrave të Shqipërisë na. Edhe ato më thanë, Ylviti se shkon në Tiranë, ne mund gjejmë një mundësi të filluar arbitrimin, edhe merr ca lekë, edhe kur shko mos të shpenzosh shumë lekë. Për rrugën mbajtje ardhe, kështu nisi si më tepër po së që kam qenë shumë apasionuar mas futbollit edhe nuk kam pasion neshe pa pasi, thonë.
Kur thuhet starti. Keni lozur dhe vetë? Jo vetë, jo, sepse ka një... Unë nuk e dija në atë kohë që duhet isha futbollist apo jo, por që ti jesh arbitër shumë i mirë, zakonisht ato kur nuk kanë luajtur futboll. Pse? Sepse nëse ti ke qenë futbollist, fillon e shef lojën si futbollist, jo si arbitër. Disa herë ekipet nuk luajnë mirë, por janë në avantazh. Ti nëse si arbitër fillon ndjen keqardhje, e mund të afektojë neshin. Nga skuadrat në Shqipëri dhe ato ndërkombëtare, me kë keni qenë tifozë dhe jeni akoma? Kur ke qenë arbitër, ose në atë stage, arbitër i FIFA, si që kam qenë unë, nuk e shef neshin si neshe futbollit, gjithmonë trëmben. So, interpretimi arbitrit, edhe të shi që unë e shof neshin, shof më shumë arbitër nëse së neshin. Ka disa ekipe që japin mundësi të artë arbitrit për të tregu veten sa i mirë, se që është Franca, Anglia, Gjermania, të japin shumë mundësi që të bësh, të interpretosh drejt lojën. Sa vjet keni punuar si arbitër? Arbitër kam punu shumë vite, po arbitër i FIFA-s kam qenë 8 vjet. Do më thënë keni drejtuar ndeshje ndërkombëtare në cila kampionate ose liga? Në të gjitha. Në Europa League, Champion League, për eliminatorët e kampionatit botëror, Europian. Por në fazën finale keni arbitruar me ndeshje? Sepse ka një lidhje, në atë kohë futbolli shqiptar nuk ka qenë i përparuar. Edhe gjithmonë arbitra zgjidhen nga vendet që i kanë futbollin më të lartë, janë të lidhura. Megjithëse arbitri s'ka një lidhje drejt për drejt me futbollin, futbolli i takon se thuj sportazhve, i takon lojtarëve, i takon presidenteve, të atyre që paguajnë, të atyre që organizatorëve. Keni ndjerë keqardhje për këtë? Që nuk jeni përfshirë në një turne të tillë kaq të madh? Po gjithmonë kur arbitroja jashtë më thonin që nëse ti fjallëve do ishe italian, ti do ishe Kolina, nëse do ishe spanjoll, do ishe, ka qenë një arbitër i famshëm atë kohë, Lopez Nieto. To janë komplimente që ju kanë bërë? Po sigurisht që në një farë mënyrë janë komplimente. Po edhe nga paraqitja pak nga pjesa e sipërme e kokës ngjani pak me Kolinën. You know, jemi good friends together, yeah. Se jemi shock together, atë jemi i njëjti brez. Si takoheshit ju me Kolinën? So kur je arbitër i FIFA, so je gjithmonë në trajnim, right? So ti shkon edhe gjithmonë trajnimet, stërvitjet, seminaret, gjitha interpretimet janë shkëmbim eksperiencë, gjithmonë i bëjnë bashkë arbitrat e FIFA-s. Ti je arbitër, do të kesh etikë të lartë. Do të jesh i panshëm, do të kesh moral, do të kesh gjitha këto janë pjesë e një arbitri panshëm edhe. Kjo kriza që përfshiu FIFA në gjatë këtyre 2-3 viteve të fundit, mendon se ka ndikuar edhe te arbitrat e sotëm në një farë mënyre, më thënë psikologjikisht, ose a ka të dhëna që edhe arbitrat mund të jenë përfshirë në skandale të tilla? So, është shumë e vështirë që të akuzosh një arbitër që është i përfshirë skandal apo jo. So, deri tani nuk ka fakt. Por që ne gjykojmë arbitrin në bazë veprimeve që bën, ne nuk jemi në menjen e atij, por në bazë veprimeve që arbitri bën, neve gjykojmë arbitrin. Ylvi, nga ndeshjet e arbitruara ndërkombëtare, cilën do të veçonit si më të vështirën? Për arbitrin ndeshjet janë njësoj, çdo ndeshje ka penalti, ka faul, ka offside, ka gjë, po më e vështira për arbitrin janë ndeshjet e klubeve. Në paret sa le kanë hedhur presidentët e klubeve për atë ndeshje, kjo e vështirëson shumë arbitrimin. Për cilat para bëhen fjalë? Për parat që i japin lojtarëve. Nuk doni të nxirrni për shkak një ndeshje të caktuar, po folet në përgjithësi. So kjo është pjesa e etikës arbitrimit, kodi i arbitrimit nuk lejon që të shkosh me kampionatin evropian që po zhvillohet në Francë, po e ndiqni? E ndjek, më shumë ti. Si duket si nivel arbitrimi? Shumë i mirë. Zakonisht i mirë arbitrimi. Shumë përgatitur, janë të pahanshëm, edhe ne pam vetë edhe me ekipin tonë shqiptarëve. Nuk kemi ankesa për arbitrimin e përgjithë. Zakonisht arbitrimet mira. Po tani që nuk arbitroni më, merreni me aktivitet fizik? Mbasi erdha këtu arbitrova, dhe I think që në 2002 fitova arbitri më i miri award për një nga arbitrat më të mirë në Kanada. Në atë kohë tani drejtoj kurse
Më shumë fokus biznesi, por akoma punoj dhe për FIFA, për përgatis materiale dhe për arbitrateria dhe bëj jap opinione. Pamja juaj tregon për një njeri të qetë, por kalendari juaj është shumë i ngjeshur, shumë i ngarkuar, jeni një njeri shumë i zënë me punë. Që kur keni ardhur nga Shqipëria, e prisnit një ndryshim të tillë, domethënë me këtë lloj ngarkese? Apo është një vazhdim i asaj që la? Kur vjen nga Shqipëria nuk e ke atë sigurinë e madhe, sepse Shqipëria nuk ka qenë vend i hapur si gjithë tjerat. Edhe gjithmonë je para të panjohurës. Right? Edhe të merr ca kohë, po duhet me qenë këmbgulës edhe të fokusohesh me atë që di të bësh më mirë. Ajo të jepet sukses në jetë, jo vetëm këtu në Kanada, po gjithkohë. Po kohë për të shkuar në Shqipëri, për të mbajtur gjallë kontaktet? Kam shkuar shpesh, po të kam rralluca. Shkoj çdo vit në Shqipëri. Si u duket Shqipëria? Jetojnë më mirë se ç'kan jetuar më përpara, kjo është e vërtetë. Jetojnë më mirë, sot politika është problem atje. Si një ish arbitër i nivelit ndërkombëtar, si një njeri i vendimeve të drejta, çfarë këshille do t'i jepshit ju njerëzve që duan ta ndryshojnë Shqipërinë? Çfarë cilësie duhet kenë këta njerëz? Ato duhet të duan njëri tjetrin, kenë dashuri për njëri tjetrin, si shqiptar, për vendin e tyre në radhë parë, edhe si shqiptar. Kjo do i bëjë ecë përpara. Faleminderit shumë për kohën dhe shpresoj që do të mbajmë kontakte her pas here pasqyra shqiptare me akademinë tuaj këtu. Faleminderit Ylvi dhe edhe unë të falenderoj në emër shqiptarëve për kontributin që jep për komunitetin shqiptar në Kanada. Brungallo tani në një zyrë të re. 15 profesionistë mes tyre 3 avokat ofrojnë shërbime në fusha të ndryshme. Për çështje ligjore zgjidhni Brungallo, një partner i besueshëm që mbron interesat tuaja, 10 vjet në shërbim të komunitetit. Me mira klienti kanë besuar Orges Hysit për mbushjen e ëndrrës për t'u bërë pronar. Nëse po blini shtëpinë e parë, të dytë apo dhe të tretë, Orges Hysi është njeriu që ju duhet, sepse kredia është e ndërlikuar dhe kërkon këshillim profesional, por edhe një emër gjigant, siç është RBC. Orges Hysi vjen aty ku jetoni ju, me zgjidhje të përshtatura me rrethanat tuaja. Interesat janë shumë të ulta, miratimi i kredisë bëhet shumë shpejt dhe kushtet e shlyrjes janë të favorshme me përfitime si për shembull cashback. Orges Hysi, një besim i përligjur. Kompania AM Transport kërkon shofer me përvojë me patent AZ dhe DZ me lëvizje brenda Greater Toronto Area si dhe distanca të shkurtra në Amerikë. Jeni të lutur të kontaktoni AM Transport te 905 624 57 28. Mirë se vini te Ara Law Firm. Ara Law Firm është një zyrë juridike në Oakville që u shërben klientëve shqiptar me përkushtim, me profesionalizëm dhe me seriozitet. Zyra është e specializuar në real estate, kontrata, çështje civile, testamente, ligjin e ndërtimit, prokura dhe noterizime. Shërbimi ndaj klientit, transparenca për pagesat dhe kontakti me klientin gjatë gjithë procesit janë vetëm disa nga cilësitë që e dallojnë këtë zyrë. Këshillimi i parë ofrohet falas. AG Windows & Doors prej më shumë se 25 vjetësh është në rritje dhe me prodhime cilësore dyersh dhe dritarësh, çmime prodhuesi dhe cilësi e lartë nga njerëz të përgjegjshëm dhe të vëmendshëm ndaj blerësve. Telefononi për një takim me pronarin Agim Hoxha në fabrikën që ndodhet në Mississauga. Me që është rasti, ju uroj të gjithëve ta kaloni sa më bukur festën e flamurit dhe urimi për të gjithë shqiptarët kudo në botë nga unë personalisht është të na rrojë Shqipëria, atdheu çdo shqiptari, ta shohim të përparuar, të mirëqen, demokratike, pra rrjedhimisht jo të vjedhur nga qeveritë. Mirupafshim. Kaluam nga bas muzikës franceze, kaluam në muzikën ruse. Sigurisht janë dy këngë shumë të njohura nga gjithë publiku. Është hera parë që unë interpretoj dhe faktikisht është një omazh për nënën time. Ashtu si dhe Iliri e përmendi, jemi shumë sensibël nga çdo gjë që ka ndodhur, po duhet në tërmetin që ndodhi dje në Tiranë dhe Durrës, po duhet themi që jemi me fat. Shqiptarët janë me fat, ja kaluan një provë shumë e madhe kurajo dhe kemi në këtë moment doja të bëja një ndryshim të vogël, t'ju tregoja diçka shumë të rëndësishme që i bëj omazh edhe gjithë forcës së shqiptarëve, edhe gjithë forcës së gjithë njerëzve që janë përballë vështirësive të mëdha. Ne kemi një figurë të ndritur, një figurë që e kemi në zemër, një figurë që krenohemi. Shën Tereza.
në çdo moment të vështirë I drejtohemi dhe Shën Terezës, por duhet të dini diçka që një këngë e cila u quhet himni ose valsi I Nën Terezës u shkrua përpara 2 viteve pikërisht përgatiti dhe shënterimin e Nën Terezës në Vatikan. Dhe ne si artist bëm diçka që ishte shumë e bukur, e pa dëgjuar më përpara. Përgatitëm një koncert shumë të bukur, madhështor, do thoja që ishte një nga gjërat më të rëndësishme që ka bërë artisti shqiptar jashtë Shqipërisë dhe u këndua për herë të parë himnin Nën Terezës. Doja t'ju tregoja shkurtimisht si ndodhi ky himn. Më vjen një gazetare më takon dhe më thotë kam një ide për të bërë një këngë për Nën Terezën. Dhe më tregon, ishte një këngë e Lorenz Antonit. Lorenz Antoni ka qenë një kompozitor kosovar I cili ishte edhe pjesëtar familjar I Nën Terezës. Dhe thotë, Nën Tereza vetë me dorën e vet I ka dërguar një letër, letra parë që Nën Tereza shkruajti për nënën e saj përpara se të ikte në Bengal. Dhe letra është shumë e bukur. Lorenz Antoni e mori dhe bëri një këngë e cila nuk u këndua asnjëherë. Ma dorëzuan këtë këngë dhe ja tregoj Gencit. I thash, Genc, çfarë mund të bëjmë me të? Dhe Genci mbi këto vargje thuri një nga gjërat më të bukura. Valsin hynore quajti. Dhe unë falenderoj Gencin, gjej mundësin, është një artist I mrekullueshëm, ju e dini vetë këtë. Por na bëri krenar me himnin e Nën Terezës. Historia vazhdon dhe Olen Cezari që jeton në Rom dhe që njeh gjithë dynja në Rom, arriti në muajin nëntor të organizonte një, do thoja, për herë të parë në historinë e shqiptarëve, një takim me Papa Franceskun brenda në Vatikan, në një nga sallat kryesore, me 200 personalitete shqiptar dhe artist. Dhe më pas u bë një koncert që ndoshta ju keni ndjekur kur ne ishim krenar, ku ishin 10 artistë të shkëlqyer. Por gjatë takimeve që u bën me Papën, Genci pati mundësinë t'ia dorëzoj partiturën origjinale të himnit të Nën Terezës. Jam vërtet kam shumë dëshirë t'ja u lexoj vetëm vargjet se është letër e Nën Terezës. Ajo ka një karakter, kënga ka një karakter madhështor me orkestër, me kor. Ne do t'ju bëjmë një version të, do thoja, të thjeshtësuar të himnit të Nën Terezës, por doja t'ju lexonja pak edhe fjalët. Janë shumë të bukura. Po le shtëpin, zemër fanar, vëndlindje e farefis, po vete në Bengalin dergje vrar, atje në të larktin vis. Nën e dashur, lam të mirë, po ju lëshënden, miq të mirë, më djeg një fuqi e lirë, ti shërbej unë Krishti tim.
vënd lidhje e fare fis, po veten bene galin dërgjevrar, atje në të larg të në vis. Faleminderit Genci për këtë muzikë të bukur dhe me këtë jemi të gjithë shqiptarët me Nën Terezën, ajo na mbron, ashtu siç kemi gjithmonë nevojë të kemi shenjtë tonë, kemi shenjtë të Terezë. Faleminderit Ylva, faleminderit motra dhe vëllezër shqiptar që jeni gjithë në sallë. Dua vetëm t'ju tregoj një diçka shumë intime të vogël. Kam imagjinuar një ballo të madhe paqe, ku unë një kavalier i vogël marr guximin dhe shkoj e marr Nën Terezën që të kërcejmë një vals, të vals hyjnor. Dhe mbasi unë jam kavalieri i parë, gjithë të tjerët mbas nesh dhe gjithë bota mbas nesh bëjmë të vals të dashurisë dhe të paqes. Kaq është intimiteti. Faleminderit.